You know, the ODIHR report doesn't say elections are certified. ODIHR is not a notary. ODIHR observed the process, and my understanding on the report is that the interim report was a substantially good report. And again, I do not work on provisional documents. I work on final documents, because this is a serious topic and we have to be very professional. And so I would myself wait to see the final report before we comment, we offer comments that are grounded on something and rational. Në fakt, raporti ODIHR-it nuk bën certifikim, vetë ODIHR-i bën vëzhgim të procesit. Unë do thoje që ne duhet të presim të dalë raporti përfundimtar, sepse unë vetë duhet të punoj me gjërat përfundimtare. Dhe në atë mënyrë do kemi edhe përfundime më racionale. Por në thelb, raporti më tregon disa përmirësime. What I can tell you is that as the presence, OSC presence in Albania during the preparation of the elections, we had very good relations, very concrete with the Central Electoral Commission and all the political forces sitting within the Central Electoral Commission. And I found it very encouraging. I found it a very positive message. Ajo që mund të them unë është që ne si prezenca e OSB-s në Shqipëri kemi pasur bashkëpunim shumë të mirë përpara zgjedhjeve, edhe me partitë politike dhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe mendoj se kjo është diçka mjaft inkurajuese. As you know, we also had a very good partnership with the Albanian State Police. The presence offered training, very concrete trainings, that in cascade were benefited by something like 7,000 Albanian police servicemen. Gjithashtu në kanë prezencë ose besë në Shqipëri, ka pasur partneritet të mirë për pare zgjedhjeve edhe me policinë e shtetit dhe ne kemi ofruar atyre trajnimeve. Dhe këto trajnime në formë kaskad, pra njëri pas tjetrit, mund të thuhet se kanë përfituar rreth 7,000 efektiv të policisë shqiptare. We launched information campaign of awareness raising, advocating for an active participation to the electoral process of young people, and youth was one of the topics I discussed a moment ago with the mayor of Korçë, for instance. Ne fakt kemi nxitur edhe një fushat ndërgjegjësuese për qytetarinë veprore dhe që rinia të merrte pjesë në zgjedhje dhe të ishte interesuar. Dhe tema rinisë është në fakt dhe një nga çështjet që diskutova me kryetarin e bashkisë. But monitoring is another issue, and this is made by ODIHR. Ama mbikëqyrja është diçka tjetër dhe mbikëqyrja bëhet nga ODIHR. Mr. Ambassador, in Albania, the procedure started to change the members of AMA, the Audiovisual Media Authority. Would you say that such a procedure is fair to do changes in this moment without having yet the new parliament in place? This is a very important question. Let me answer it very, very sincerely. I'm always in favor of an open, transparent, and inclusive approach when it comes to reforms. Gjithmonë unë mbështes përqasje transparente dhe të hapura kur trajtojmë dhe flasim për reformat. And media is one of these important fields. Dhe media është një prej fushave të rëndësishme.